Dhe një njeri I cili e përmend Allahun në vetmi dhe syt I lutojnë. Ne kur I lexojmë këto haditha mendojmë, dalemi të mendojmë apo dalemi vetëm I kalojmë. Pse pejgamberi jon thot haljen vet në vetmi? Pse në vetmi? Në vetmi që me të letu syni është rënd shumë. Wallahi vllazni që me të letu syni në vetmi është rënd shumë. Për shkak se ne kemi qef shumë të lutojmë ndoshta para njerëzve, ama s'kemi qef të lutojmë kur jemi vetë, harrojmë normat e Allahut, dispozitat. Sa e mbyllim derën, harrojmë se Allahu na sheh. Me njëherë me kontaktu me dikën haram, me njëherë me pa diçka në TikTok haram. Ky TikToku është bos smundje, smundje është po TikToku. TikToku është bos smundje për ne, të udhëzumit, që ja kemi frikë Allahut. Oj vëllezër, rënd është me çajt për hir të Allahut kur je vet. Prandaj pejgamberi jon e ka potencuar veçantë këtë. Shumë është rënd me çajt kur je vet. Se ndoshta neve prekemi ka njerë prej ligjeratës hugjes çajm publik. Prekemi prej gjendjes momentale ose fjalës oratorit në moment, ama sa dalim prej xhamis, s'mundemi me kontrollu veten prapë në xuna. Prapë në haram. Prandaj thonte Hasan al-Basriu e çajtja është 10 llojesh. 9 janë jo për hir të Allahut, 1 është për hir të Allahut. Nëse vjen që kjo një herë thonte është shumë. Mirë me çajt për të Allahun është shumë, pse nga se pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam me një hadith që transmeton Imam Ahmedi nga Ebu Hurajra, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ai sy I cili çan loton prej frikës së Allahut azza wa jall nuk ka mundësi që të hyjë në zjarrin e xhenemit, aq sa ka mundësi që të kthehet çumshti në xhi prap, pasi të del. Syri I cili loton për hir të Allahut nuk e prek zjarrin e xhenemit, kështu tha pejgamberi jon sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ka thonë dietarët, nuk është se vetëm ai I cili loton edhe I shtrydh syt çan, thot është ai I vërtet, I besimtari I vërtet. Jo, po besimtari I vërtet, meritori I vërtet për këtë kategori është ai I cili edhe nëse nuk çan, është nuk çan. Hiç nuk çan publik. Ama kur t'jet vet, kur ka mundësi me bë gjunao, nuk e bën gjunao edhe pse jepet mundësia ta bën gjunao. Nuk e bën gjunao edhe pse ka shansa që ta bën gjunao. E Allahu azza wa jall që këto 7 grupe njënën për këtyne e vëzër pare mi njënën në mos ma shumë, edhe pse besimtari është mirë që ma shumë hise ty, që ndoshta Allahu azza wa jall njënën ja pranon ose 2 ja pranon, pa njënën mas pak ti me e pas. Këto ditët e nxehta çfarë ditë kujtoj? Ditën kur do qëndrosh para Allahut, Allahu azza wa jall na bëf prej atyre të cilët do të na futen në hijen e arshit të Allahut, në freskinë e hijes së arshit të Allahut azza wa jall, atë ditë kur nuk do të ketë hije tjetër pos hijes së arshit të tij. Lutim Allahun azza wa jall që t'ju shpërblen për sabrin edhe durimin. Allahu ju nderoft.